Astriti është drejtori i operacioneve në kompaninë amerikane Taiv, e cila ka zyre në Prishtinë. Si kompani e teknologjisë së informacionit, ofrojmë kushte mjaft fleksibile për stafin tonë. Taiv, si kompani e re, e mundëson, si që thash, një liri të shprehur për të gjetur mirëqenie në punë, por gjithashtu edhe në familje. Stafi jonë nuk duhet nguroj të kërkoj ndonjë liri kur ka ndonjë rast familjar. Nuk duhet nguroj kur kërkon ditë pushimi pa plan. Nuk duhet nguroj kur duhet ai, si themi ne, të ikë nga zyrja e të gjejë një vend qetësie ku ai mundet ta kryej punën e vet në një ambient ku atij ose asaj i duket më e përshtatshme për punë. Liria e përshtatjes së orareve të punës me obligimet personale e familjare i bën punonjësit më të lumtur. Kjo është shumë e rëndësi për ne. Po e çmojmë vendin e punës, po e çmojmë kolegun, e gjithashtu po e çmojmë edhe detyrën për cilën e ka marrë përgjegjësinë.